Kujdes se Oh. Qyqja. Alo? Alo. Ua, Alo? Alo. No, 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 arroje, arroje, arroje. Ue, No, no, a, alo. Loredana. U, u, po, m- po më dëgjon ti mua? O Loredana, po s'lejo telefonin Big Brother moj. Shh, mo- mos trego, mos trego. Arroje, arroje që të kam marrë telefon, arroje. Okej, okej, o Kloj, mos i thuj njeriu. Po Lori, ç'kemi? E, e, o, o, Vis, Visiani e ti. Po Lori, jemi në Top Albania Radio Live, çka Po, ka ndodhur? Po, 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 më dëgjo, më dëgjo, më Po. dëgjo. Të ka marrë Jozi peng, Si- çka ka jo, ndodhur? Jo, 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 prit se ja tani do ta tregoj. Po. Se Ku je, ku je, ku je, më Jam- thuaj ku je. Jam në banjo. Në banjo. Jam në banjo. Qyqja, po, mirë je, po, dëgjo, mirë je si jam, fillim. Mirë, mirë, mirë. E kam Okej. futur, e kam futur brumin në furrë. Okej. Edhe tani po pje, po pres që të piqet. Po, po, çka ka Dhe të dali ndodhur? Keku. Ore, Lori, a je mirë se po më Jam, shqetëson? jam, jam, jam shumë mirë, po këta e di pse të morra. Po, pse Të them morre? Që këta janë një sero. Një- Këta të gjithë janë sero, janë sero. Aro, aroj, aroje, O, nuk, Lori. nuk fiton njeri këtu, nuk fiton. Nuk fiton njeri? No, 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 no. As bet laf, se më dëgjo, un kam Po. çpikur shprehjen time. Qa ke Edhe unë- çpikur? unë Kam çpikur, po nuk e fute brumin në furrë, nuk del keku. O, o, Lori, po kështu ka ndodhur gjatë gjithë jetës, domethënë, po se fut s'del. No, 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 ja provoje, nuk do të të dali keku. Më fal, po telefonin ku e gjete o Lor? Sh, e, nuk ta tregoj, nuk ta tregoj se ta tregon vëllai të madh. Është informacion nga jashtë. Ta solli mami, Është informacion kështu ta nga futi jashtë. kështu. No, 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 është informacion nga jashtë dhe pastaj thon, jo po, jo po flet Egli. No, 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 no. Okej, ti mirë je, mirë je në Unë jam përgjithësi. mirë, unë jam mirë. Si po shkon me Jozin, Joz Shinën? E, jo, jam rrzitur. Pse? Jam rrzitur. Pse? Po ani nuk më solli djalë lope.